Prej 20 vitesh në patok të Kurbinit funksionon qendra kujdesit dhe rehabilitimit të breshkës detare, një gjallëse e rrallë kjo që shpesh ndjehet e rrezikuar. Vëmendja shtuar vjen për faktin se breshka e detit, e cila jeton deri në 300 vite, luan një rol të rëndësishëm në ekosistemin detar. Breshkat detare janë gjallëse shumë të vjetra, qysh në kohën e dinozarëve janë shfaqur. Dinozarët u zhdukën nga kushtet klimatike, kurse këto mbijetuan pra një gjallesa shumë të vjetra, janë gjallesa të cilat luajnë një rol të jashtëzakonshëm në mjedisin detar. Jetëgjatësia e tyre mund të shkojë edhe deri në 300 vjet. Herpetologu i njohur profesor doktor Idris Haxhiu, i cili krijoi dhe shoqatën Herpetofauna Shqiptare, tregon për rrezikun që i ka noset aktualisht breshkës detare dhe punën që po bëhet për mbrojtjen e saj. Jemi këtu në Patok, në qendrën e përmbrojtjes së breshkës detare. Breshkët detare janë gjallësa shumë të rrezikuara në vendin tonë, por edhe më gjerë. Si pas profesor Haxhiut, vëmendja është përqendruar në shpëtimin e breshkave detare nga rrjetat e peshkatarve, rrjetat e mbytura dhe pastrimi ujrave nga mbetjet plastike. Breshkat e detit janë të rrezikuara nga rrjetat e peshkimit. Kanë shumë lloje rrjetash peshkimit që përdorin peshkatarët në vendin tonë, që shkaktojnë mbytjen e breshkave detare. Një rrezik i madh për breshkat janë edhe rrjetat e mbytura, një rrezik shumë i madh për breshkat detare, janë edhe ndotjet plastika që vjen nga lumet e Shqipërisë. Vendosja pajisjeve tet në rrjetat e peshkimit, si dhe pajimi tyre me drita të veçanta LED, janë risi që po përdoren dhe kanë minimizuar ngjecin e breshkave detare ndër rrjeta. Një risi e shoqatës që po bën për herë të parë kërkime për mbrojtjen e breshkave në këto rrjeta është vendosja e këtyre llampave, të cilat shërbejnë kur të jenë të ndezura, të largohet breshka, masi ajo me një herë reagon dhe largohet. Kështu që kjo është një risi për mbrojtjen e breshkave detare. Ndërkohë, kujdes po bëhet edhe në rehabilitimin e breshkave të dëmtuara dhe mbrojtjen e folenizimit të tyre. Janë mjekuar plagët, se në shumë raste gjejmë breshka të detit, cilët kanë plagë në kokë, plagë në guaskë, që shkaktohen nga përplasja me kërikat e anijeve të peshkimit. Vetëm gjatë dy viteve të fundit, shoqata Herpetofauna Shqiptare ka rehabilituar e shpëtuar nga rrjetat e peshkatarve 376 breshka detare, të cilat i ka matrikuluar me logon Albania dhe hedhur sërish në ujë.